Për shembull nga mrapa, ku kishte 10-ra, 100-ra gardist, që ishte çmenduria më e madhe, po dalësh, janë dalur një moment, mbasi jam shkputur unë, zoti Sule kemi bërë një i kemi kërkuar të dalim jashtë. Nuk na linë as dilim jashtë pastaj. Nga ana anësore për nga Toptani, ka qenë pra nga rruga nga Petra. Pse nuk po ju lejonin të dilnit jashtë? Po se çmenduria e gardit, te kush e gjen këtë? Të pjesë, shikosh, i keni dhe ju filmin, besoj pa tjetër, për i kanë gjithë që ne në atë moment jemi penguar, unë, Zotin Sula dhe Zotin Albati, kemi shkru nga Akademia e Shkencave, ati ishte një Babiloni me gardist, uar, të një të thuj se ne ishim gjithë terrorist, dhe kishim marrë informacion për një akt terrorist, ose ishte vendosë një bombë parlamentit Shqipërisë. Aty janë dhunur gjithë gazetarë, sepse nuk janë lejuar dhunur dhe nuk janë lejuar. Dhe ka pas brita të jashtë kohëshme të gazetarë fërtat në ato ambiente dhe nuk janë lejuar nga Garda Republikës dhe sa kemi rikëthyre një. Mirë, do rikëthemi jashtë, po shkojmë pak sërish brënda tek pamjet në momentin që deputetja Elda Hoti spërkat me një lëngë, ajo pretendon që është parfum, si pas servisës propalit mund tjetë benzin. Qëfar ishte si përfundim? Po parfum i deputetës në fjallë, ishte po absurditetja. Përse duhet së përkatur në atë mënyrë demonstrative, nëse ishte parfum? Po sepse, e para njërë se jam të nërë pali gjithë deputetë e Republikës Shqipërisë e sheqë fjale, e dyta është prekur deputetja nga i gardistë burë, që nuk dothë, nuk kanë dothë në njëherë.